Duhuaj që vizitojnë qytetin e Kuksit, du të kenë një hartë turistike për një orientim të qartë të atrakcioneve që ofrohen. Është harta e parë turistike për këtë zonë, dorësa pasqyrohen pasuritë natyrore ujore, bizneset të agroturizmit apo investimet turistike të tjera. Prezantoj kurs Kuksin turistik duke filluar me gjitha pasurit e veta turistik të turizmit natyrës, të agroturizmit, të turizmit ujit dhe të bicikletave dhe më rëndësishme është që kjo hartë është edhe si një promovim shumë i mirë i biznesit turizmit kuksian. Specialistët thonë se harta turistike do të ndikojë ndjeshëm në rritjen e numrit të turistëve në rajonin e Kuksit. Ashtu siç janë Alpet, që Thethi, Valbona, Kelmendi, që sot janë kthyer në një destinacion shumë kërkuar ndërkombëtar, po kështu i ka rradha zonës Gjallicës, zonës të Shishtavecit, të Vargmaleve, sepse nga Shishtaveci natyrë malore që ecet në për lartësitë e Majave, me skufirit me Maqedoninë dhe Kosovën, pra nga sharri i Kosovës dhe deri në parqet e Korab Koritnik, Korabin vetë si majën më të lartë Shqipërisë, po dhe më tej duke vazhduar deri në Ohrë, është një destinacion i mrekullueshëm. Harta turistike është në dy gjuhë, shqip dhe anglisht, ndërsa ka informacion për parkun kombëtar të Shishtavecit, Shkalla e Keqe, Malet dhe Plajat, Gryka e Banave apo edhe Liçeni Fierzës.